Kujni youtubera, kujni gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me të si jena qëtu 96 vetë për momentin që të server. Jom qëtu me Kanin edhe me Zigin, Siga, që shëkiti Sig, Emrin. Zigin. Jena këtu e lujt lojen Player Unknown's Battleground. Jena këtu Survivor, tash në merë aeroplani edhe në lëshon këtu në këti ishull, jo në dëshpia, nëse e gjojmë nëj arm, ku shë gjenë arm i pari mundet mi vratë tjerë, du me thonë. Prej 95 vete, bile mu ishim e hit top 20 që na. A mundem? Besa që po. Veq e kem bo një test sa so me ditë qka o ka bo të fjallë këtona, edhe tash dim qka o ka bo të fjallë, po nuk kem kur far prakë se me këtë loj. U kuj e Erkan, ama të tash o frizuren, haj, kërë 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 Uju se po gjujnë e uju. Uju dhe. Uk qëre kjo u desh. Qëre kjo. Qa bu në zemër. Ha, qe, jena në aeroplan. Yo, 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 guys, what's going on? Yo, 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 guys, what's going on? E, qëre, do na mullë shu heret, a bu kuptoni? A muj me këshyrë pineltit kështu kujën shpia, qa i shkon mirë mullë shu që tu e... Pa këto, qëre, te harta këto. A qëtu në malë me bo qëre këtu, tonë kanë mullë shushtu, prejtë edhe... 3, 2, 1, lëshoni! Hajdo. Si. Bravo. Ku, së e mësë këtë e? Kani, hajde, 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 temeti. Hajde, nikëtona ka që të shpija e? Temeti, hajde, kani. Usë më shkoni shumë lërgë e? 180 km e në lërgë, batë më lërgë vetën. Ku i mëre vetës? Që e më tu afru, shumë janë i shku lërgë e? E, kënë shku mëre jo. Ma, me ci ka shku larkë. A, mbeta une, ta shkani jo shku tjetëron, une tjetëron, mbeta vetë. Oh, shit. Mbeta vetë. Mo? Po, valo. Mbeta vetë, në krejt qytet jë mbet veta. Që shku larkë o mesni, që shku e? 65 km e nga larkë kani. Ka dole veç shpej shpejt une dhe të shpija. A pas ka nga shpi? Po, ka ofër që të shpija, a mo, pisho edhe dy vetë atërun qytet atje. Që so atërun qytet. Kusha që ke zikës mund. Me ne, me ne. Që unë jëmë, një fermë jë marë qëtu. Dë sonë pësho. Edhe qyteti është atje ofër, pësho gjënë tri shpija bacë. Tri katë shpija jënë shtolla, ta qka jënë i shtolla ko farë orë me mrenda, edhe sos në kanarë dhe ata për qytetit. Të dhe të nënë vetë, veç i vrajtë ndoj doj. Kane, e kom qëtë një asë që po atë. E së berë një alë tijë kako. Ninja. Qësh more vla. E kanë bo... Ha? Qka? Ndohë këtë sa të marrë dikosh. Ik. Prit. E gjithë ta një armën e qëto. Ku e gjete? Ku i mes, prit ta shumë i ko mesi. E gjete ta një bombe? Shkuj mi i temetit. A qka është ajo? Temesi mos në vrasë në mes. Mos të vra... Mos të vrajnë bat... Mos të vrasë në mu po vrasë në mërë. Ha? Muj, muj... Me ndru këta, që është duhet tash? Me... 1, 2, 3 ki në altë. Të të turë me ndru armë të shpejt. Ishala nuk më vjen dikur qëtu se vetëm pa pik arme. Që e po vijim ka ti? Që edhe pak. Muj me... Ketë cende jëmë t'u i marë. Mëso ma mirë me marë ketë... E vesha ma icin e kuqe, tëna e vesha pe t'barë se mundë mu pa këtu. Me t'barë ma mirë. Unë edhe në t'barë dhe kom. Nëjse të zezë me mirë është bëllë. Kom e marrë dikusha, që atë mdjenje e kom. Pindi, pindi do pluma e. Ha, dhe far kalash, e gjeta, jes. Me uzi, me kalasha, me pluma. Qa ashtu? Kuj mërës? Ha? I ku kanë shë. Qa po vitet e. E, gjem e kom morë një ase për gjak, shtu shë. Ku, po lërë po kështë mërës, bre? Ha? Po ljarë kokë shumë, bre. I bona gati me uzi me krejt. Shumë ljarë kokë shumë, a me zdi. Lergë jëmë. Shumë jëmë lergë. Jëmë i pa isëm. Dejmë fytë. Ale, zëgje, i mësë muë. Jo, jam pak me lergë që jam të atë. Halon nuk dim krejt sendet. Që është me jasine? Që kjo luje e reje për që ta. Sko dhjem i prisëm. Shenu se shkijet nërë. E, kani. A për një në aeroplanin? Jo, o për një. Pat, ndiko, ati që problemi shtu.
Se më të endi dikon të gjuqë tu. Une. A ti ki gjetë armën a? Po, kam. Një tri armë a i kam. Prisa ti... Që jem të arë, dikon të pesha. Që më pubi, une. Hajtë të qëto shpijat bilet ti mbojmë qëto... Warning, red zone has started. Ej! Ja nisim do këtë më ngushtu rethi. Jo, jo, edhe 3 minuta ngushtot rethi. Ani, a kom mësi me ardhju këtu, edhe... A hine të shosh, a i... Shpijet e a i... Veç kjo shpijet, veç qëto se këm kontrolu, qëto se këm kontrolu qëtu. Ale, ale bujim. Et. Ka dole, veç ka dole mës është dikush, mës u i tash rastisht dikush mranda. Po s'ma mërmenja burë. Ma i zuar të vëta. S'pesho kur konë. Pas ka sëmve këtu. E gjeta... Shka gjete? Qanta e dësende. Këtë i shkon mirë me ditë une që shme qelë qëtë menyn. E tabin kliko e. Tabin edhe ki. Tabin a? Edhe këtë i qatë. Aaa, granate. Dveq duhet me ditë una që shme mi përdorë. Hajde. Edhe me mouse 3 ishen, këtë rejët e në mouse. A do të dikosh me marë kësi? Qantë? Backpack a? Po. Në të jenë të une shtu. E, erdo me. Gjem. Pak po mblokon zërë që qash që u dalë lojere edhe serverat po... Se nëzë do më thonë kishë probleme atë ndërisa pëndrash. Po dhe që kjo e nëzë si kur beta. Po dhe qash të dhe po? Që i mranda në WC e kje? Soldier. Ja po i kështë. 79 vete, 79 vetjen. A me që të ma usë smuj mëra atu kur mërë burë. Ha! Kushe ka gjunë? One. Mosë... Ose më të të mërë mos mishti jetët? Asë mund dhe mu vranë në të mërëzvetja? Jo, po mujke, po mujke. E, opsa më gjitë ti mu? Jo, për asë që e roka këto... Shukin, ma herët. Që përvun. Shukin i me ra, që ka që ty? Dorza, krejt jëmë të u bo... Qërë ma uzin e... Miro e, kesh të dalë plumë, ku e ki marrë që t'jak një kani. Që atjetë qytet jënë do vebat. Ate, kap shkojmi. Djema 14 sekunda. Kap shkojmi, ale po ikmi. Bok shmi jasht vijis e. Duhet me një brenda vijis. Jasht vijis shumë jena e. Ate... Se umre? Ta, qiknej duhet me shkuve. Ku... Qiknej, qiknej. Ate, ate. Sikim pas te jem. E në të shkuve. Jarë, në kamaj. Hinim, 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 hinim rrët. Qiki po hol me neve? Po po veç qajovije, qaj rumbullak i kush, qka është ajo? E qaj, do më thonë bombo që luon ati, ba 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 ba. Bomba, bomba që luon. A mundë një me dit, a mundë një me dit që është me folë me këtë jalin qëtu që është me neve? Folë kështë zi. Sashtë. Qëra ty tabin ose diqka? Ka je kani? Që... Hello, hello. Që, që kash? A, klikon e tëjnë. Tëjnë. How are you, my friend? I'm good, man, I'm good. How is it? This is first time I'm playing this. Oh, okay. We need a car. Yeah. Car dude, boy. E gjetëm edhe një... It's born. ...tar. But diçka kanë ditë këtu. A me bomen a i dikush ka lasht 4 veç tu? Veç ka dole, qoshe, qoshe, shkoni, qoshe! Që tu ka kon dikush e heq. Ku për dina, o dira qelja? O dira qelja. Po. Ngoni se e po ngot, po shkonaj. Fati. Kush? Që aji... Shoku jo në grup që ashtë. Oh, shit. Ashtë ka... Good guns or anything? Shapa? Can you repeat? Guns. I have AK-47 and Uzi. Nice, do you have any bullets? Aki pluma. Ja, po ta aki pati ka mdovet. Boots, mës... Me to loot some more, I think. Bullets, mës ta. Jo, jo, zdi mdovet ta bullets, mës ta. Duhet na vin ma shumë sena. A pas ka qëtë diqka? Qifte, qifte, kushtu da? Qka? Qifta? Qifta? Po që baba batë se një me... Mere. O, qërë shutgonin e i! Mare ta? Mere, mere.
Yeah, spawn, loot me through. Pret, charge on up. You have a shotgun here, if you want it. Charge on up. Kjell, prøv igjen med målen. Det, lekta sånn at... Ja, se mål, heit med det. Spas ka pluma... Aqa. Ki pluma aty në qash i ki? E, po në gjundi kos. Që posht, pi poshti, shtraju. South East, po thot. Qa? Shpijet që tje. Ka dalë shkoni, shtraju një. Roja. Is one or two? I don't see him. Probably four. They're at the house southeast. Kota. I saw him. Probably east for you, maybe. He's running. Ah, it's at the. No, southeast. Behind you. North. Behind me. Kaka bot, mrvla. Mas ne. E shumë lojë interesante me ty. Unë jam first person. O, gjuj, Trusë. A jeni shtraj ju, a? Qej, që atë është? Pse me shtë cëjnë? Me cëjnë... Shkuat? Me vëjnë, a me cëjnë, zime se me eshe... Po. E mëtëm e më dovet. He's dead, the one guy's dead. Nice. Okay, nice. Watch out, he has team it. Që më thot? Ka bu shpojnë. Ec këtona. Pe, lu i ka kjo e bërë. Po e ka lujt nësht. When you're shooting them, they get knocked out, they have a teammate. If you kill them instantly, they don't. I kanë ala 2, sigurisht. Po, i kanë. Did they revive him or what? No, I killed him. Oh, okay. You should just run, I think. Ate men go? Po shtrime. Qfar loj e mështini krejt tripave që ke loj, a pa e blek kët loj. A ko me dal veç për PC, a ko me dal edhe për konzola? Pas ka do Nissan? Përdeq. Ha, diqka kërsit ishtu. Bombot. Po, është ka gjithë. E, a duhet me hi qëtu ka ku që ja? Po, nese është. Ja, me hi atë bombot s'lo. Ku, qëre ma pa ka zvogljot e. Bombot s'lo. Ma mirë, jemi na, jemi kamese. Mira. Qfar loje, është edhe arma që është ajo loje, arma nishit. Ma dhe shkjo shumë interesantë, a? A qka o mirë qështu, me gjithë fa snojpi me i net. Vese pazit. Me që shtresh net, edhe ja fut pri kilometre. Ka! Ma, zbesa që ka snojpë këto, është shumë zarë. Zbesa. Ja, duhet me pas, mëse, këto arm t'i ka. Duhet. Am me morë snojpë GG. Vala. Kom edhe bombe, a do në dikush bombe. Në që pas ke i klarti. Unë jo me këto punë. Ngaj, mas t'u jena. 50 vetina, 49 vetina, batë. Sa? 49. 49, që ku i kinel? Po. Pej 49 ve na i me që atë i 4. 4, minu. Pa t'lumit jemi, na. Ako me arë vakti që ku me ja fut njëni tjetërit na plum, a jo? Ja, zbëse. Ja, na grupin. Ma shumë i tërës në kjo, a ma shumë grupa, s'mu ma shumë se 4. 5 vet, a 4? Ja, ve se 4. Pa veç 4. Qërë në elta t'jen kodra... Qëka po shqinë dhe t'jen? Qa e t'u fol, bre? Qëka pa? Mësë më fol... Qëka t'u ki? Më pëndi... Mësë në atras, ton kjo t'jallë. Po thot, a mund dhe mu më shref qëtu? Më përëm. Këto shpija. Me bo në... Që mësë ka naj... Naj orë me t'jim, mulle. Had... Gjeti shkaj. Veç t'lypni. O, jashtë të kaqë. Po shkaj këtë shpi që tu... Ton kjo map po shtej. Ma, më dogu të... A di qa kësha... Më dogu të pas kanë loot që këtë place. Hmm? E pas kanë argjit. Alti, kushtu da? Bukon dikush. Bacu në mora... A u kona? Ja, une qëta shpesho që tu bombe edhe këto. Halas pidi mirë mi përdor që tu... Mora një energy drink. A gjitha? Po është një pas në gjitha. Që po tërë? What? Can you repeat? Police vest in here. On the ground. Here. Po tërë dishka shtu. A, këta, kë... Car.
Në aksim e morë. Po, e morë ona. Shënëm, shënëm. Bas diqka e më kanë di. Që t'jarë morë. Dikur që to. A, që që me gjip, me kërë janë. Po, më dhëtë. Që fërë vaj më jute. I'm going upstairs. A e myti kjo? Stain. A kjo pas ka ato skull rëk, e pas ka këto? Bat. Me zoom e po. Na kemi me zoom, me os dyshin. Po une se kom kaloshin me zoom. Hey guys, up there. Qa të të kjerë? Kjo e ko. Po. Oh shit. Opa, dikone ka pe plume. Beja, mira. Ku që shpo bojnë plume të e? Ma në kjo më të apo ku është, e një ka shifë nja? Ja. Që aty këtë kjerë është kam shifët. Speshohu në kjerin. Që të naltë. Shet. Kush u shtrajsh tu? O, i këse shkije. Kani, kani me mujti që shpë mi u dalë pëm basit burë. Zora, është rëzik. Ha, pëse a jënë shumë ata? Do në më kanë 4. Gjdo tim është ka 4. Iki. I'm coming in my building. Që pëtët? Po shtarë të, building. Do. Ta shi bytë kjo e roni. A, në atër kam dogo të kjo shpja. Tjetër. Po që shme dollë, so. Ha! Ku e? Po, janë të gjujtë. O, shtrejl! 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 Në erë! Ka dole. O, shkijet. O, shkijet e në andas, ha. O, shqunu bre. Që e dire? Running around here. O, o, kësha të gjujtë. Qa u bu? O, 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 Can you see where it's coming though? One of Sopir, one's up here with me. So are they two? There are three. Ah, ma mytin. Oh shit. Three in the building. Tre vetin. The spia I can hear. Oh shit. Oh shit. Chat first. Uff, familin. Ah, oh, rockin' bre. Pështo ka një se, që të da vjen në fundi. Shit. A i gjallë nëtë? Gjallë jam jom shef, bat dhe jene bat. Mos të tërzo. Qikëshu. Aaaa, ja fu të njoni, porin dhuti, e, kejt pak i ko. Ku janë? Kejt pak i ko. Porin kati kini, porin kati kini, jon të ardhë. Të nga këto? Priti. Qete? Qe, rrë. Bro. Bro! Ja! Oh! Me kalash kërë. Oh, wow. E, 33 vetë. Nice. Shok, ma mërmendja se ju ka pëlqy që kjo video. Mosërën me bo share, like, comment. Edhe shijem këtë luftën ashme. Ju përshëndes. Ja, po bunë dhe një show. Po edhe një se shumë. Shumë fantazive. Mosërën me bo share, like, comment. Edhe shijem këtë luftën ashme.